Kadria, hala s'ke flejte? Kadria së tame. Të raft pika inshallah. Mami, mami. Ja, ba, ba, ba. Po vje, vje, o të rafti pik, që ke hongër, pupla ke hongër, plena ke hongër, o ti vdeksh, inshallah. Tam, tam të pasëm po, kjo edhe vetë. Pa pik shije mashkull, je, fle gjumë aty, fle, fle, bëf gjumën e madh. Ajde, natë mirë, fle gjumë, dreq. Fle gjumë aty, fle, mos më mu. Avash e qyqa si hullat si tank, se e zoti madh, avash e burra, avash na nga krevati. Ua, mami, më çmeni, më ka hy traktori në kokë. O Ben. O Ben. Po drejtoj atë kokë, burri dhe se na le gjithë natë pa gjumë, atë çmenë, se janë trafazor. A, drejq ma, dhe mi që të flejt gjumë, të ma drejq zuratin të atë. Jera, flej gjumë. O fle gjumë, o, o budallaqe, fle gjumë, o të të martë martë aty. Do lexosh libra, ti fle drejt gjumë. Qa ke ti me mua, burri dhe, fle gjumë aty, do lexoj librin, kur të vij gjumë do flej. Nuk jam si puna jote, vetëm hapi, si derr gjithë ditën. Lexon njeriu, merr dije, merr, merr, merr kulturë, po ti. Llagë mish me dy sy. Qyqa më ka zënë për fund sa ftofti ky s'lu, s'lu, s'bejmë to buldozier. Po ike se na morë gjithë batania, më ike burrë në lëra, dili shtyra ne më burrë. Na i prej qik batania dhe neve. E, a keni menja? Shkora e dreqja ne, dhe tash i grize brekët, ka dalë to mota në përshal, dhe bati seksën mu, hëre dreq. Hajde, hajde. She, edhe ke mush, e ke mush dhomën e kanalizime, e s'djes, ti tamam ka thona Bleona, ti nuk djes me ta lyp. Hajde, tu thot, pse me çaj amën? E gre plera në fakali qelbet. I kik ndra dhe bregi erë, të di blenet bardha, unë ti më hongër të martja. A, s'do, e më si dush. Pasan kohë nëse zë burri dëshnore. Më ka bo gruaja si çun teze. U që jam hongër të martja, mu do më thënë me zoti dashnore. Po ti, po këtë ma dashnore ti, po ti tjelli breki që shparë për burë.